Shikues të nderuar, mirë mbrëma, jemi rikthyer në skemën në rregull programore sot pas netëve festive, pas programit festiv që ishte në Tribuna Channel. Sonte do të vazhdojmë normalisht me skemën e rregull programore, ritakohemi bashkë në Euro Tribuna. Urime vitiri edhe një herë për gjithë juve shikues të nderuar. Ndërkohë do të flasim sonte për një temë e cila sidomos në këtë kohë të dimrit na brengos më shumë, ja edhe gjatë pjesës tjetër të vitit, por në këtë kohë për shkak të kohës që është dhe për shkak të ndezjeve që bëhen gjithandej, po flasim sonte për ndotjen e ambientit. Në shumë kohë po thuhet që Prishtina është ndër qytetet më të ndotura në rajon, ndoshta edhe në Evropë, por po harrojmë se qytetet e tjera ndoshta është mirë, më keq ndoshta më mirë, por koncentrimi i media edhe i shoqërisë civile në Prishtinë po bën që lajmet ketë vetëm nga Prishtina. Se si është kjo çështje do të flasim me të ftuarit e mi në studio, të cilët përbëjnë sonte panelin nga gjitha fushat e mundshme. Ilir Morina, kryeshefi i Agjencisë për Mbrojtjen e Mjedisit, mirë mbrëmë, mirë se erdhe. Profesor Begjet Mustafa, mirë mbrëmë, mirë se erdhe. Ishte gjeta. Luan Hasanaj, nga Lëzdujt Kosova, mirë mbrëmë, mirë se erdhe. Edmond Nulleshi nga Keku, mirë mbrëmë, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Ilir, për një vlerësim tuaj në fillimisht ka pasur edhe lajme dhe ditëve të fundit që ajri në Prishtinë është 300 herë mi të liumën, a ka qenë një lajm i transmetuar gabimisht apo është ç'është? Skandaloz. Në fakt në televizorin e Kosovës ka qenë një lajm që nuk është cituar as burimi, në fakt kanë folë ekspertë e agjencisë dhe të tjerë. Janë duke nuk e di çfarë gazetar ose çfarë strategji e kanë mediat, po në fakt është duke u keq përdorur gjatë gjithë vitit lajmi i ndotjes së ajrit. Ka ndotjen e ajrit në Kosovë për të cilë Agjencioni i Mjedisit që 10 vite, po sidomos për vitin 2011 ne kemi stacionet më moderne në Evropë në botë, dhe gjithashtu kemi raporte prej vitit 2008 të gjitha emitime ose shkarkime nga kompanitë më të mëdha siç është Kekut, Sharcemi, Ferronikli dhe të tjera. Jemi të autorizuar dhe përgjegjës për monitorimin e situatës dhe për raportim dhe për informim të publikut. Të gjithë të tjerët të cilët po keq informojnë, besoj që këtë vit do të fillojmë t'i thrasim, që ka nevojë do t'i padisim, se me të vërtetë janë bërë shumë pseudo-ekspertë të Google-it të cilët të po interpretojnë gabimisht. Edmond, jo rrallë herë Keku është adresuar këtë gjështja e ndotjes së ajrit të Keku. Jo të gjithë e dinë që Keku realisht nuk është ai ndotësi më i madh siç ka qenë kaluarën, është punuar shumë në filtra, është investuar shumë këtë pikë, por jo vetëm ato tymtarët kanë qenë ato që kanë ndotur ambientin, edhe mihet, edhe pjesa tjetër ka bërë rolin e vet. Çfarë ka bërë Keku në këtë pikë? Dhe shihni prap veten në atë pjesën e ndotësve të mëdha të ambientit apo jo? Po shikoni, Keku ka dy sfida madhore në këtë aspekt. Sfida para është që operon në një mjedis i cili është historikisht i ndotur. Do thotë aty para 100 viteve ka filluar eksploatimi i çmyrit në mënyrë të egër, pa të kontrolluar, si dhe kemi pas bëjmë me implante të cilat nuk janë miqësore ndaj mjedisit. Njëtën kohë, sfida tjetër ka qenë që jemi ballafaqur me problemin dhe presionin që të prodhohet sa më shumë pavarësisht prej pasojave, për shkak gjendjes që ne dim që kemi. Në këto rrethana Keku gjithsesi ka investuar mjaft brenda mundësive, plus edhe nëse shtohet çështja e mungesës buxhetit që ka qenë dikur, si dhe fakti se për të investuar në këto implante duhet ndalesa të gjata. Ajo Keku ka investuar në këtë vit dhe gjithsesi përmendet ndotja, për sa i përket ndotjes, nëse marrim shënimet, raportet besoj që Liri ka këtu, historikisht ndotja nga Keku ka filluar të bie për çdo vit. Nëse marrim kohën kur ka prodhuar Keku me 5 njësi dhe me 2 minjera, Bardhin dhe Mirashin, dhe me atë si punojmë tash, për më tepër nëse mirët parasysh edhe procesi teknologjik i hudhjes së hirit të thatë, cili tash është eliminuar, mund të konstatojmë që ndotja historike vetëm ka shku duke u zvogëluar. Gjithsesi, kjo edhe për shkak të investimeve që i bën filtra apo pa? Për shkak të investimeve që janë bën në filtra, për shkak të investimeve që janë bën në rregullimin e kodrës së hirit kur hudh dikur hiri i thatë, si edhe në ndërprerjen e hudhjes së hirit të thatë dhe transporti hidraulik tash. Po. Dhe gjithsesi numrat edhe tregojnë që përmirësimet kanë vazhduar gjithmonë. A ka hapësin për investime prap, ka hapësin, mirë po si thash edhe më herët, këtu nevojit një qasje pak më komplekse, dhe gjithsesi rrethanat që jemi tash, ne do të luftojmë me shumë komponenta shumë brafshe. Por investimet do të vazhdojmë, në këtë vit në Kosovë na për sa i përket ndotjes nga pluhuri,
jo është eliminu a i ndotës, do të thotë ndotja në bazë raporteve që i kemi poshtë muj, kemi knaqësinë të themi që ndotja është në kuadër të lejuar me ligj për sa i përket emitimeve të pluhurit, ndërsa për Kosovën B, aty është investuar në vitin 2003-2004, mirë po është investuar në zbutjen dhe zbritjen e nivelit të kapacitetit të dizajnuar, që do të thotë në vitin 83-84. Dhe 83-84, gjithsesi niveli i ndotjes, i lejuar i ndotjes, ka qenë shumë më i lartë se tash. Tash nuk e di, besoj që ka pasur edhe atëherë është në një nivel, mirë po tash është shumë më i ulët. Nuk vjen keq, nuk e di. A ka pas, mirë po, në kohë të Jugosllavisë. Po, mirë po, aty gjithsesi o përfundu studimi fizibilitetit, do të thotë studimi fizibilitetit që termocentrali Kosova B në tërësi të zgjatet jeta, si dhe të bihet në një gjendje misore ndaj mjedisit, cila përmbush jo vetëm standardet e Kosovës, po dhe standardet e Bashkisë Evropiane. Për sa i përket kësaj, një pjesë e fondeve janë mobilizu, dhe në vitin 2019-2020 do të investohet në elektrofiltra që do të rregullojnë çështjen e ndotjes nga pluhuri, po edhe nga NOx-i. Po, a është e vërtet, Edmond, që gjatë ndramjes ju nani filtrat të ndotët ambienti më shumë? Do të thonë se kjo është një prallë ose një histori e cila tregohet në qytet që jo alla kiku natën i nal filtrat për shkak se i del ma lirë me produkt. Kjo është, mund të them, vetëm një rrekulluar, për shkak se nuk ka asnjë parametër teknologjik që përfiton dikush në kek nga ndalja e filtrave. Okay. Dhe gjithsesi edhe filtrat kanë macat edhe online, do të thotë që në mënyrë kontinuale matet, për sa i përket pluhurit, dhe mund të ato regjistrohen, dhe gjithmonë mund të bëhet një inspektim, shihet a ka pas të kalime apo s'ka pas të kalime, dhe a ka pas ndalje apo nuk ka ndalje. Mirë, po thamë edhe herë, nuk ka asnjë logjik teknologjike që ato të ndalen. Okej, sepse po thash, nuk e thash unë, po... Jo. Po, gjatë pa, se të thënë gjinalin ato dhe për që ata bëhet... Jo, vetëm pak, tash mund të ndëgjami. Mund tjetë asë mund tjetë një Ta shërëm një qështje. Për sa i përket elektrofiltrave, ato nuk ndalen, sepse nuk ka asnjë logjik dhe nuk ka asnjë përfitim të ndalen, përpos në momentet që janë, si them, aksidentale, do thotë kur njësia lëshohet në punë, dhe apo kur kemi çështjen e punëve të cilat duhet të ndërmiren aty për sa i përket riparimeve. Mirë po, kemi të bëjmë me një periudhë shumë të shkurtë kohore, 2-3 orë, dhe jo më shumë. Dhe ajo nuk ndodhet gjithmonë. Dihet kur lëshohet njësia në punë, ajo lëshohet me mazut apo me naftë. E shishojnë se a e del timi ma i zisë, nuk të fshihet asgjë. Po dhe, për që ta. Profesor, si e sheni ju këtë çështje? Mund të jemi shumë shqetësuar, sepse e tha dhe Iliri krahasim me vitin e kaluar është ndryshe. A jenë vedisu qytetarë dhe nuk përdorin të ngjillin, apo çfarë ka ndodhur, apo ishte thjesht një alarm i cili nuk ishte tërësisht i vërtetë? Nuk është problem themelor çështja e ngjillit. Do të thonë, ajo është shumë më e vogël si problem, por këtu nëse ne analizojmë situatën prej 99-s deri tash 2018 që hynëm, pothuajse janë zhvilluar njëjtat debate, kem pas rastësisht njëjtë gjendje, dhe nëse nuk merren hapa për shpejtuar dhe vendime të rëndësishme nga ana e qeverisë, ne kështu edhe një 18-20 vjet sot dush kemi bisedu për të njëjta gjëra dhe të njëjtën situatë. Unë mendoj që qeveria siç e mur një vendim shumë të rëndësishëm që u dashur me marr shumë herët, do thonë çështjen e ndërtimit të termocentralit të ri Kosova e Re që quhet, dhe sigurisht do të jetë me standarde bashkëkohore. Unë mendoj që duhet merr edhe hapa tjetër të rëndësishëm, siç është çështja e rregullimit të kodrave të hirit. Jo dini ka qenë debat, ka qenë çështje kjo prej pas luftës, domos 2004-2005, kur qeveria gjermane ishte interesuar ta zgjidhte këtë problem. U ndajtën edhe mjete, dikon rreth 5 milionë euro është ditë shumë që është darë fillimisht, dhe asnjëherë nuk u bë asgjë. Domethënë qëllimi ka qenë që ne ta sanojmë, që e tha edhe përfaqësuesi i Kekut, gjendjen aq të afatgjate të ndotjes edhe të shkatërimit mjedisit për rreth Obiliqit nga minjerat
Emirashit fillimisht, pastaj e Bardhit Madh, dhe këtyre kodrave që janë mbi 160 hektar në tokën pjellore të klasit të parë të bonitetit. Pra, krahas ndërtimit të termocentralit pra të ri, duhet patjetër të punojmë këtë drejtim, që ato minjera dhe tashma jo funksionale të mbushen me hi, pastaj janë metodologjitë e njohura të shtresimit, të mbeturinave, pra dhe pastaj të ato hapësirat që ndrohen në hapësira rekreative, parqe kryesisht që janë të njohura në vend ndryshme të Evropës dhe botës. Ky kishte qenë hapi i dytë shumë i rëndësishëm që ishte dashur qeveria me marrë dhe Ministria e Mjedisit konkretisht me qenë prisë e kësaj. Pastaj çështja tjetër që është e rëndësishme mendoj edhe është një lajm i mirë për këtë vetë çështja e automjeteve që po thuhet se do të ketë një ndalim i rrept i hyrjes së automjeteve të vjetruara. Ne e dimë për shembull kemi mbi 350.000 automjete me moshë mesatare rreth 20 vjet, domethënë kjo është çështja tjetër. Ktu po do të thonë që ndocit më të mëdhej padyshim që e thojnë të tjerë dihet, nuk po them të diçka për herë të parë, janë çështja siç është keku, ferronikeli, sharcemi, po prin keku, pa dilemë. Pastaj janë automjetet që i kemi tash të stërvjetruara, kanë hyrë dim citatën. Dhe në fund vijnë çështja e xhasheve, që është normale, ato kanë qenë tradicionale gjitha këtu. Unë e shoh pak jo reale dhe pak më duket ndoshta është një tendencë humbje kohe ose mbulese e tjerave çështje alarmimi kaq i madh për shembull i ndotjes nga xhashet. Kto kanë qenë janë çështja e thëngjillit, është e vërtetë që përdoret, por te ne do të përdoret edhe në tarme. Ka mu përdor. Rrethonet janë të tilla që nuk ke tjetër alternativë. Kush mundet më thonë ka alternativë? Nuk ka alternativë druri, sepse ne dimë që produktiviteti i masës dronore nga pyjet tona është shumë i vogël për të mbuluar për shembull kërkesat. Pastaj shkatrimi i pyjeve ne e dimë çfarë pasojë ka. Çështja tjetër, ato pyje që i kemi më të ruajtura janë kadër zona mbrojtëre dhe janë masë dronore për industri, janë industriale, dihet ato. Dhe tash atë problem ne nuk mund të zgjedhim me këtë. Problemi që mund zbutet pa dilemë, sidomos në pjesën më të ndotur të Kosovës, siç e kemi pra Prishtinën me pjesët e Obliqin, fushë Kosovën, Lipjanë e pjesë tjera, dhe ku pjesa më e madhe e popullatës është këtu. Është po që se me kogenerim, do të thonë arrim tash me këtë që kemi kapacitet dhe kapaciteti që do të formohet sigurisht, me forma të caktuara mund ta zbusim si të tillë situatën dhe në të ardhmen do të thonë me mundësitë që e dim shumë qartë që do të vinë të shtetet fqinj edhe gasjellsi, mundemi që edhe ne të inkorporohemi në të ardhmen ta zbusim këtë situatë. Pra janë çështje shumë të thella, janë çështje të hershme dhe janë çështje që ne kemi me debatu vazhdimisht për të njëjtat gjëra nëse s'merren këto vendime të mëdha. Prandaj, sugjerimi im është, me që kam pasur një projekt me italian pikërisht për kodrat e hirit dhe rehabilitimin e tyre, tjera, di situatën. Hapi rëndësishëm edhe Ministria e Mjedisit, kjo qeveri aktuale, kishte me bën një punë jashtëzakonshme që kishte me imbet në histori për çështje mjedisore, po që se e merr këtë hap guximshëm, donator do të gjenë, ka mundësi, jemi bindur që ka me gjetë edhe mjetet nga vetë fondi, por edhe nga donacionet e ndryshme të filloj këtë hap me njëhershëm. Domethënë të rehabilitoj ato minjerat të cilat tashmë kanë me të tilla në gjendje të katastrofale dhe t'i largoj këto kodra të hirit. Pra, është një hap shumë i madh. Këtë nëse e vazhdon çështjen që thash të automjeteve. Po su përfundu, tregomni mu jo, tregomni mu jo, a ka fillu dhe, a keni një historie që ka fillu dhe? Prandaj që ma kujtu, se është vërtet që kjo është një komponent shumë rëndësishme ku duhet adresohet çështja e ndotjes. Mirë po, përsa i përket kodrës së hirit, cila gjendet këtu 3 kilometra prej Prishtinës, që është mes Obiliqit Prishtinës nga Kosova A, përbën një sipërfaqe prej 245 hektarësh, ku është udhë hiri mirë pa kontrolluar që nga vitin 1962 deri tash, vitin 2013, profesor, ajo kodër ndërprej së pari hudhja hirit dhe me një investim të Bankës Botërore, së bashku edhe me qeverinë e Kosovës, ka ardhur deri te përfundimi. 80% dikun është mbuluar ajo, ka me thënë kjo pjesa të ndeka autostrada,
Dhe ajo gjithsesi para mënyrë të nuk paraqet më në bërimdotje. Gjithashtu, nëse shihen tash edhe raportet, se një kohë caktuar, po zgjidhja e ambulesë po flas për këtë kodër, për këto kodër është zgjidhur në mënyrë teknologjike. Për Kosovën është e vërtetë që ndron fakti se aty ka hapësinë të mjaftueshme për investim, mirë po prapë se prapë ajo është ma kontrolluar pak, dhe aty është ndërprer 2006 në hudhja e hirit, dhe gjithsesi edhe ajo duhet të investohet. Dhe projektin e kemi gati, ne kemi paraqit edhe në kuadër të investimeve qeveria që ka dërgu në Komisionin Evropian IDA, shpresojmë se ka një burim financimi, gjithsesi ajo do të investohet aty. Tash, për sa i përket minjerave të zbrazura që përmenet ju, bazave mirashin, bazët e planit zehtar, që li punu tash, minjera e Sibovcit ju përëndim, që tash është duke hapur. Dheu nga minjera hudhet në gropen e bardhet e mirashit. Do thot edhe aty jemi duke punu në mbushjen e aty në hapësinave të cilat gjithsesi janë degradume. Kështu që një farë forme tash është duke punu edhe plani i ri zehtar për mihjen e re, cila do të furnizojë edhe termocentralin Kosova re, dhe pjesë e tij, një komponent do të jetë edhe adresimi dhe rikultivimi i asaj zone që t'i kthehet komunitetit. Pra jemi duke mundu me investu në atë aspekt, jemi të gatshëm që se si të hapëm për ide, po keni drejtë edhe ju, fondet mëdha nevojiten aty, dhe duhet njërë përbashkë, në njërë kompleksit i qasë. Okej. E kemi edhe Luanin këtu, do të thonë, një komponent tjetër e cila e kemi pa edhe juve dhe gjithë në tjerë që me organizatën tuaj jeni munduar të pastroni një pjesë. A bën pjesë edhe kjo në këtë ndotjen e gjithë mbashme të ambientit? Po sigurisht, do thotë, edhe ne si organizatë mundohemi që të fokusohemi aty ku jemi më produktiv. Dhe sigurisht që ai fokusi jonë kryesisht është në atë pjesën e vetësimit qytetarëve për ndotjen komplet. Pra, sigurisht që është më lehtë të intervenojmë në pjesë ku ka deponi ilegale me Turinë, aty shkojmë me vullnetar, mirë po përmes saj ne jemi munduar që ta trajtojmë edhe temën e ndotjes edhe tarit edhe tujt në Kosovë. Pra kemi pas aktivitete bashkë edhe me Kekun, kemi pas aktivitete bashkë edhe me institucione tjera, po nuk do mend që ajri është i ndotur në Kosovë, posaçërisht në Prishtinë, mjafton sikur vetëm në një prej muzikave me dalë dhe e shef se si është situata me syrin e lirë. Mirë po, sigurisht që është lajm i mirë ajo që e thot i Liri, unë nuk jam ekspert i fushës dhe si organizatë nuk merrem me matje, ju besojmë sigurisht të dhënave që i kanë institucionet dhe me të vërtetë është lajm i mirë që nuk është ndotja në ato premisa të cilat thuhet qoftë edhe prej mediave. Mirë po, ajo çfarë ndoshta duhet të diskutohet dhe çfarë po flas për perspektivës së organizatës së cilës punoj, absolutisht nuk mund të pajtohem që thëngjilli nuk është i dëmshëm dhe që nuk duhet të ndalohet. Kisha dashur shumë që apo thënë ndryshe, ajo çfarë ne po mundohemi të bëjmë është që të mundohemi që atyre njerëzve të cilët e punojnë atë punë t'ju ofrohet alternativë. Pra është një komunitet i tregtarëve, them kushtimisht, të cilët dalin dhe i shohin gjithandej Kosovës së Prishtinës, bëjnë shitje të thëngjillit, mbas institucionet dhe organizatat të cilat veprojnë në Kosovë, çdo është atyre me provu me ju ofru alternativë, po sigurisht edhe në anën tjetër bëhet një fushat më e madhe edhe për vetë qytetarët që ta menjanojnë përdorimin e thëngjillit, sepse është me të vërtetë është shumë i dëmshëm. Kjo dihet se sa ndikon ai. Kur i thojmë menjanu, do të më jap një zgjidhje. Po sigurisht, dhe është e mundur. Ka alternativa, ka praktika. Thëngjilli është më i lirë në krahasim me gjithë komponentet e tjera. Vetëm absolutisht po. Vetëm të shohim statistikat e Institutit Shëndetit Publik, është trefishu numri të smurve me kancer për 2 vitet e fundit. Dhe kjo sigurisht që një prej faktorëve është edhe ajri i cili është në si nxita prej treve, normal shqetësimet janë. Çka po ndodh në Kosovë, mendimi im personal, ndoshta është nga kontaktet dhe nga konferencat që marrin pjesë intensivisht në Evropë, në Jonet, edhe ekspertë e agjencisë, edhe unë personalisht, janë duke u trajtuar tema e ajrit është temë botërore momentalisht, nuk është temë e Kosovës, nuk është temë e Prishtinës. Hapni tash direkt online izdishi programin në Shkup, Tetov, Kumanov,
e shini çfarë ndodhje ka. As që krahasohet me Prishtinën. Do të thotë 10 herë më e lartë. Çupi, për shembull. Non-stop. Edhe pse është pozita gjeografike 100 kilometra për zonë ajrore me Prishtinën. Do nuk dallon shumë është një lugina vardare deri te Ibri. Pastaj unë po mendoj që te na do të thashë te agjencia e mjedisit që po e plason pak informacionin, por njerëz po janë shumë pak informuar me problemet që sot po ndodhin në Ballkan edhe në Evropë. Të gjithë janë duke u ballafaquar me problemin e ndotjes së ajrit në qendra urbane. Budapesti ka shumë probleme, Parisi ka shumë probleme. Edhe Berlini që mendojmë që është i paprekur ka probleme. Londra mos flasim. Për marrë një shembull, nëse keni lexuar mbram një ekspert i transportit e ka hudhur në Facebook, zoti Deda, prej 1 janar të viti, prej pardje, në shumicën e qyteteve, kryeqyteteve të Evropës ka filluar implementimi i ndalimit të automjeteve në qendra urbane, që kanë katalizator euro 1 për benzin dhe euro 4 për naftë. Do të transporti është një ndër ndotësit që përfshin 1/3 e ndotjes në qendra urbane. 1/3 e ndotjes vjen prej termocentraleve në Prishtinë për madhe dhe të tjerave, dhe 1/3 Shka e bën prezidenti e Regjilanit ndotur, çfarë se kuptoj. Tash po dal. 1/3 së paku vjen prej ogjaqeve. Problemi i black carbon, karbonit zi, problemi i gazave që lirohen nga djegja e lëndëve djegëse gjatë dimrit është problem evropian dhe këtë shumë pak njohuri kanë kosovarët sepse nuk e di pse, po kanë pak problem sepse mbi 30% gjatë dimrit vjen ndotja që nuk krahasohet me verës, vjen nga ndotjet e ogjaqeve. Cila stres është duke ndotur? Ne jemi duke bërë studime, edhe me gjajkën japoneze, edhe vetë agjencia ka bërë studime, kemi identifikuar mbi 110 ogjaqe të mëdha në Prishtinë, qytet. Nga vinë ato, nga një stres që nuk janë ata të varfrit që shfrytëzojnë të ngjillën e lirë, as nga stresa e pasur, sepse kanë nxemje me gjeopompa dhe forma ndryshme të vizmanit dhe kinit që kanë dalë, po janë një stres e cila ka mjete me mos me ble qymyr, po me ble briket ose diçka tjetër. Do të thotë, ne kemi konstatuar. Institucionet shtetërore më nuk janë vetëm institucionet kanë naftë, janë duke përdorur shumica. Asnjë institucion Prishtinë nuk ka të ngjellë shkollor. Jo, kanë 2 qerë dhe patën. Jo rastisht. U mundu me banalizu, unë do të shpjegoj këtë problem. Ne jemi duke tentuar të ngrisim vetëdije dhe të prekim pikat e ndihshme, sepse po shihet që edukata e popullatës është duke ndryshuar më të madhe siç ka ndryshuar edhe shoqata. Gjithmonë e tham, OJC para 10 viteve kanë qenë OJC nuk kanë ditë kanë më majt, sot janë për shembull të përgatitur edhe profesionalisht dhe i thras sot që të dalin me studime, universiteti, na e therëm universitetin në takimin e qeverisë, jemi duke u munduar ta organizojmë një konferencë shkencore, profesionale me gjithë ata që prodhojnë lëndëdjegëse, që importojnë edhe që shfrytëzojnë. Ta shohim cila lëndë është më të vërtetë ndotëse, cila është më pak ndotëse. Nuk ka lëndë që digjet e nuk është ndotëse. Që është ndotëse. Po cila më pak, cila më shumë. Besoni që veç një naiv thotë që të ngjilli e krahasohet me dru. Nuk mund është me e krahasu drurin e 8 vjeçarës dhe 10 vjeçar që për 10 vite ka marrë gazra nga ambienti edhe tash i liron, dhe një thëngjill 1000 vjeçar që ka akumulu okside sulfurit ose të azotit dhe dalin ekspert, thonë nuk është zavendësimi i qymyrit i rëndësishëm me dru. Në qoftë se qytetarët e Prishtinës arrim të mos ta shfrytëzojnë qymyrin ose ta shfrytëzojnë në mënyrë të kontrolluar, do të jetë i terror si duhet. Para ka tjerë kekut, është dhja për tjera ju. Dhe, pse të mos ndërtojmë impiante me qymër, po me filtra, për të ngrohur qytetet e Kosovës. Ne kemi një landë djegëse shumë të lirë, që nuk po e shfrytëzojnë. Jo me ndalu, as Ministria e Mjedisë nuk ka me ndalu, po ju them që kemi themelu grupin punus, që pastaj do të thirrën edhe ekspert jashtë qeverisë, që ta bëjmë një rregullore për lëndët djegëse, jo siç është karburantet, nafta dhe benzini për automjete, do ta kemi për lëndë djegëse tjera. Besoni që shumë lloje të briketit, pellets, sot janë më ndosë se qymyri, për shkak të aditive që përjashtojnë për mushit më shtrejt, edhe me rrezë janë më mirë. Po pak real, kush i ka studiu për bërjen e këtyre, cili fakulteti i Kosovës sot dulet as shkencëtar. Jo, ta marrën si të është me pelet rregulla. Është në rregull, nuk është në rregull.
Kemi 3 lloje të paletit që ne kemi pas problem mu këtu në restoran afër juve, kemi shku me inspektoratin, sepse kemi incizuar gjakun e tyre që qetëzi, kemi besuar 100% që është duke djegur thënë gjellë, dhe në magazinë e tyre ka pas pellets. Edhe e ka ndru, fatmirësisht është i pasur, e ka ndru, nuk e ka ditë që është duke kriju qasë në ndodhë. Ka qenë importuar? Ka qenë importum, normal. O importum ose i prodhum Kosovë. Prodhuste e briketit, ose pellets, nuk janë gjithmonë, si që mendojmë na, të ndershëm. Aje ka me shit. Biznes. Po Biznesi do me kontrolu. Kush? Ministria e Tregtisë. Dhe ne kemi shumë probleme që po mënohem si Ministria e Mjedisit, fatmirësisht ministra është shumë energjike dhe ka vullnetin politik, i ka bo 5 ministra bashkë, ka bo kryeministrin dhe shoqata, donator, në qeveri, kekun, të gjithë ndocit. Jemi të hapur, kemi me bashkë bisedu, me arrit qëllimet tona afat shkurtra. Qëllimet afat gjata, asë një nuk mund të realizojmë Ministria e Mjedisit, sepse ngrohjen, energjinë e ngrohjes popullatës nuk e organizon Ministria e Mjedisit. Asë transportin nuk e kontrollon Ministria e Mjedisit. Një rregullore që është në fuqi, që kem të importimi i automjeteve. Ne në fakt kemi qenë kundër vendimit që automjetet mbi 10 vjet mos importohen në Kosovë. Ajo nuk është fare e rëndësishme për Agjencinë e Mjedisit. Për mua është rëndësishme patenta, dokumenti që i bashkangjitet një automjeti për eksport në Itali, në Gjermani, në Zvicër, në Francë. Po këtu që me kontrollu Ilir, se atje na dima që s'mund qarkolloni një vetur pa katalizator. Është rregulluar. Automjetet që vinë në Kosovë janë automjete për eksport për vendet e burimit. Nga vendi i burimit, Kosova ka drejt sepse se kontrollon. Edhe kur të vjen dogan, në rregullore shkruan shumë qartë. Doganieri e lexon dokumentin e gastrave të liruar, normat i ka, në qoftë se ai automjet i ka, është duke të kaluar normat me kontrollin teknik të fundit në Gjermani, për shembull, është më e lartë se normat që e ka në dokument, nuk e shdoganon atë makinë. Ndalon makinat në... A thu që i këshyrin këto këtë doganjera ta? Nuk ka qare, është obligim ligjor. E dyta, se cili automjet duhet kur të futet kontroll teknike, është në fuqi që në vit e gjys, rregullorja, duhet të mos certifikohet, mos të japet certifikata mjedisore, ekologjike, në qoftë se i te kalon gazet të kalon. Ministri Paleka ka premtu që prej 1 janarit ka me zbatu. Urnoni gazetarët, urnoni shoqëria civile, pyetne pse aja ka fillu, asja ka fillu. E ka obligim ligjor lanë, nuk mujnë me shtime implementu një ministri tjetër një diçka që ka obligim ligjor. Po ta shpjegoj këtë që është e rëndësishme. Është e rëndësishme me kontrollu automjetet sepse ti je i bindur që automjeti 2013, 40 vjet ose 5, mund me pas të kalimet gazra më të mëdha se një automjet i 2007-s ose 2006-s. Pse është landa djegëse, varet është duke u kontrolluar. Në qoftë se automjeti im është 2017 edhe liron gaza, do thotë nuk është problemi te filtrat e automjetit tim, po është problemi te lënda djegëse. Ka edhe shumë probleme tjera që transportin mund me rregullu dhe me zvoglu ndotjen. Kemi në blok të shkurtër marketingu dhe kthehemi në studio për vazhduar pjesën e dytë të emisionit. Jemi rikthyer në studio shikues nderuar për të vazhduar pjesën e dytë të emisionit. Luan, po lidhur me atë që u thanë në fund, kur vjen puna tek bashkëpunimi ndërmjet institucioneve, këtu kemi ngjitje. Do të thotë dhe kjo disi po ju krijon një fakt komoditeti shumë institucioneve që e drejtojnë gishtin nga njëra tjetër kur vjen puna për kjo përgjithësi për zbatimin e rregulloreve, ligjeve të caktuara. Mendoj në këtë kontekst, Ministria e Mjedisit mund me bë shumë, e sigurisht që edhe ne si organizatë jemi të gatshëm që ta japim ndihmën dhe kontributin ton kur vjen puna që të detyrojmë institucionet e caktuara të zbatojnë vendimet. Dhe sepse jo gjithçka lidhet me Ministrinë e Mjedisit absolutisht. Mirë, po ministri ka një sektor mjedisit brenda. Komunat mandej. I kemi çka i duan aty në ato? Gjithçka lidhet me mjedisin. Çdo ministër do të flet për mjedisin. Ministri i Shëndetësisë nuk do ta largoj fjalën mjedis dhe mbrojtje. Mirë, çfarë po shikimi në një ministri dhe një agjenci si ju për shembull, çfarë duhet më marr thash se cilë legjislacioni ligjin e vet që lidhet me mjedisin. Në qoftë se popullata është duke vozitur, siç e tha profesori, automjete 20 vjeçare me një moshë vjetër, Golf 2-sha, Golf 3-sha, shembull i marr, që janë
të na. Popularizum. Po, ata lirojnë qash shumë gazra, qash të rrezikshëm janë, sa që nuk varet nga Ministria e Mjedisit, po varet nga Ministria e Transportit. Të thonë lirë që golfat, flasim po hipotetikisht, normal gjuhën e popullit, golfat 2 dhe golfat 3 duhet automatikisht, nuk duhet të qarkullonin. Në rregullore është leju Euro 3, kurse sot Evropa ka ndalu Euro 4. Të qarkullojnë, ne kemi leju Euro 3. Domethënë ne kemi maksimumin Euro 3, ata kanë minimumin Euro 4. E këtu jena mendu sot. Do të vend si të fusim në fuqi Euro 700 që po futet, ose Euro 6 katalizatorin, ne kemi leju Euro 3 në viteve 92, 93, një automet 93-ës, Kosovë mund me qarkullu me kontrolin teknik, edhe mund është me importu, qofse i plotëson kushtet e kontrollit teknik. Jo me janë ndalu njerëz me privu, njerëz mos me pru automet 11 vjeçar në Kosovë, sepse ka shumë automete 11 vjeçare në Zvicër, Gjermani që janë në rregull në kontrollin teknike, kurse 5-6 vjeçare janë shumë më të këqija ose pa katalizator fare që qarkullojnë sot në rrugë. Ai bën kështu mi herët e vjetra krejt për qarkullimit, ai bën kështu. Jo krejt. Ato që nuk i plotësojnë. Po nuk duhet secili qytetar të ketë kanë ose familje 1 ose 2 automete me ndu. Duhet dikush me hyp në autobus, që autobusi mu zhvillu, edhe kompania autobusave me zhvillu vetveten, me pas udhëtar, me ngrit cilësinë, me ble autobusa të ri. Ne nuk do të vazhdojmë jetën secili duke pasur një automet të shtëpia, që s'kem problem edhe me parkingje, kem problem edhe me obore, kem problem edhe me ngritjet autometeve, aksidente, edhe deri te problemet mes njerëzve. Do të zgjidheshin shumë probleme nëse një herë për gjithmonë transporti merr rrugën e vet, drejtimin e vet, sidomos transporti urban. Unë sot nuk jam i sigurt që nuk pres gjysore për marrën punë me autobus. Do të me dhe skerën. Kush është fajtor për këtë? Kryetari i komunës, që na e kena anashkaluar në një farë mënyrë, edhe Ministria e Transportit. Të dyja do të më rregullu çështjen bazuar në mjedisin dhe shëndetin e popullatës. Profesor, si duket në ky shoq që nuk po pajtoni fort me jo, dëgjojmë tash këta e thonë shumë çka është real, është e vërtetë. Diçka janë institucione të tilla, për shembull, në kompani të tilla që duhet ka pak edhe ti mbulojnë. Po. Por megjithatë problemet mjedisore janë shumë komplekse, edhe janë shumë të thella. Edhe sot një prej probleme më të mëdha të qeverive serioze, të vendeve stabile, që kanë lartë në agjendën e tyre, është çështja mjedisore. Dhe ky problem do të jetë problemi i këtij shekulli, që edhe do të ketë pasojë të jashtëzakonshme, shpeshherë thuhet edhe për vetë ekzistencën e planetës Tokë. Por po flasim gjithmonë për rrethonat tona, pa hyrë në vende të tjera. Te ne është edhe më komplekse situata, sepse kemi një hapësirë të vogël si Kosovë, një densit të madh popullsisë, por edhe nuk kemi në rajon, edhe në bazë dhënave edhe në Europë, në një hapësirë, domethënë për rreth 80 kilometra gjatësi me një gjerësi 20-30 kilometra, kaq shumë dac, domethënë dhe kaq densit të madh të popullatës. Këtu është problemi tani. Prandaj thash, qeveria duhet marrin hapa të mëdhej. Nuk thot kërkush se po ishte një farë dyshimi sigur që u keq kuptuar se un po them se gjithë se do bëj. Po 30 ditë që është dac i rrezik. Por çështja është çfarë alternative do të gjejnë, domethënë nuk është po nuk është alternativë, nuk është alternativë thash çështja. Por janë çështje që vendi jon duhet të ndërmerr, edhe gjithmonë nuk ka çka të zbuloj, vetëm duhet të merr shtetet e Bashkimit Evropian si kanë vepruar. Është e vërtetë që jemi mbrapa me shumë çka edhe në këtë fushë, por duhet të fillojmë, duhet të veprojmë. Çka duhet bëhet? Edhe ky termocentrali i ri që të bëhet, ka dyshime, ku po rast të lexoj shkrime ose në debate të tjera se nuk do të ketë standarde, do të luhet, do të bëhet. Duhet të ketë një monitorim jashtëzakonshëm nga ana e Ministrisë të Mjedisit. Inspektoriati duhet të jetë në nivel më të lartë, shoqëria civile, të shihet se çfarë standardesh po zbatohen aty. Çfarë elektrofiltrash, sepse kemi lloj-lloj elektrofiltrash. Apo bëhen ata të fjalës të fundit. Dhe a do të krijon rrafet vegetativ që ne e dim janë domethënë ata që e balancojnë, domethënë janë zona të rëndësishme buferike ose ndalse të oksideve të azotit, sulfurit, dioksidit karbonit tjera. Domethënë këto duhet na tash të përcjellen te Kosova e re që do të ndërtohet. Por prap nuk pajtohem me atë. Thash këta kanë obligim të thonë kena fillu, kena bo, kur far hapi. Gjem na ju mu.
Unë kisha me qenë më i lumturi, si ekolog, si njerëz që merrem ton jetën me çështje mjedisore, sikur ta kisha pa për shembull një dokumentar se çka po ndodh me kodrat e hirit ose çka po ndodh me ato gropat krijuar nga minierat. Do thonë është zero, është fjalë, ka fillu, po fillon, po bëhet. Ne duhet konkret. Do të thonë edhe duhet një afat i caktuar, një strategji. Unë mendoj që Ministria e Mjedisit prin, duhet se janë shumë të involvuara, shumë Ministrinë Kadër Qeverisë. Kjo prin, duhet krijojë një strategji rreth kësaj çështje, sepse kemi burimin e ndotjes më të madh 10 kilometra larg kryeqytetit. Ne mund të themi jo gjaqe, kjo gjaqe 2-3 muaj ditë janë pyetje, është e vërtetë që janë pjesë ndihmëse ndotse. Por këtë e ke. Është e vërtetë që Maqedonia, është e vërtetë, po nuk ka shans. Ose ditën kalime natën jo. Kemi bë për vojë. Ke ku punon 24 orë. Po secili ne duhet punojmë. Është konstante te ne. Maqedonia është vërtet gjendje tronë. Ne kemi edhe Kinën e lartë atje për shembull gjendje të mërshme. Por ne duhet bisedojmë për vendin tonë, për rrethonat tona. Ne mund marrim shifra, jo ka smundje, ka smundje. Ato kanë mushtuar, kanë morrin. Nëse rrim kështu dhe debatojmë vetëm për gjëra thjeshta. Tu duhet merren hapa të mëdhej, ju thash. Domethënë, duhet kemi kujdes të ndërtohet, pas pak vitesh të fillot tjetri dhe të eliminohet edhe Kosova be, të bën ato riparime, ato korrigjime që thash, me automjete kështu mund. Pastaj edhe diçka tjetër, edhe një fjali. Ne kemi gjendjen kaotike në planin urbanistik. Këto pe harrojmë nga një herë. Po jo, sa është universiteti i inkuadruar në këtë çështje, me jap propozime, me bë strategjia e cila do t'i detyronin publikisht qeverit me ndërmarrje në një hap. Po është marrëveshje, unë vetë kur kam qenë një përvojës të Fakultetit Shkencave të Natyrës, kam shkruar një marrëveshje me Ministrin e Mjedisit atëhershëm 2004. Sot ekziston një marrëveshje. Domethënë Ministria e Mjedisit është e lirë të gjitha publikimet, të gjitha dhonat që punojnë në kuadër të universitetit t'i shfrytëzoj, t'i merr. Kem bashkëpunim të jashtëzakonshëm, domethënë studentët tanë shkojnë atje dhe të nivelit bachelor, master, domethënë kryejnë praktika, të gjitha ato janë të gatshëm domethënë të punojnë edhe të bashkëpunojnë. Që tash edhe me këtë programit të agjencisë japoneze që domethënë që universiteti është i gatshëm domethënë inkuadruar në këtë pikë, me bën strategji. Absolutisht nuk ka disa profesorëve, domthonë jam tepër po flas në emër të një institucioni, të Ministrisë së Agjencisë. Jam shumë i pakënaqur me gjitha universitetet, sepse gjithmonë janë në pritje që na miftu, na duhet me çu ma mërmendje tash. I përjashtojnë 5-6 profesor të jashtëzakonshëm. Po ne duhet zyrtarët tonë të kekut me çu në universitet trajnimi. Në fakt këta shumica vinë trajnime, që është gabim. E para, e dyta, kompanit. E tha shumë bukur shefi i Komisionit Evropian, ky italianis, pjera emrin në mëradh. Çka është duke bo keku për mjedisin e tij dhe të Prishtinës? Çka është duke bo Feronikli, edhe është shumë keq me keq përdor fjalën Feronikël edhe Sharcem në mjedis, sepse në vërtet kanë investuar, janë në norma normale, nuk janë doc, edhe nuk kanë tekalime. As Sharcemi? Asnjëon, hiç që 3 vite, edhe këto pe thom çdo emision i kemi gjitha raportet, shkoni kontrolloni, ka ndryshuar komplet situata. Keku ka fut në kontroll shumë çështje. Kosova B është ndoci, B-ja jo ajo, është B-ja është ndoci. B-ja? B-ja është, po çuditën e donë që 2 vite ju them, B-ja është ndoci. E na gjithmonë flasim që Kosova në me mshel se B-ja është. Kosova nuk e ka një tekalim. Sepse janë vendosur elektrofiltra problemi, vetëm ndërhyj pak. Nuk pe marrin informatën prej ku duhet. Po, njerëzit edhe po veprojnë në bazë të studimeve cilave ju ka kaluar fati. Po. Përmenden, po vjen keq, raportet e Bankës Botërore dhe OBSH-s, cilat janë shënimet e vitit 2010 deri në 2011-2012. Investimet madhore në kek kanë përfunduar vitin 2014. Na janë 7 vite mrapa. Kush se përmend, që e komun e një studim cili çudi. Kush do të më bëj dhona të reja? Ku lyp dhona të reja për mjedisin Lan? Kjo puna. Si shoh. Jo, na vim te ju, na vim në institucione. Një është.
Agjencia Mjedisit me dhona që i monitoron vetëm Mirë veç nëse edhe po thot 2010-ës për një merë 2010-2012. Problemi është se Ato jo problemi, edhe tash, ato vetëm reciklohen, ato përdoren edhe në sulme kundër qymyrit, ato përdoren në sulme edhe kundër termocentralit ka raporte të reja. Jo, ka studime, vetëm pak. Që është një studim, fali Ilir, vetëm një pak. Është një studim për Bankës Botërore, në kuadër të projektit energjisë nga qymyri, i cili vitit 2014 ka qenë. 14 s'po flasë. Kemi burimet e kontribusëve të koncentrimit vjetor të ndotësve për vitin 2013. Po flasë për të 5 pikat monitoruse cilat Ministria e përmeni. Në Palaj, Darlisht e Nobilisht, rinjindje këtu ku jemi afer, dhe të Institutit Hidrometeorologjik. 5 stacione kemi, 3 në Nobilisht dhe 2 në Prishtinë. To, mostrime që janë bo, nga 4 kompani specializuara, tregojnë se kontributi i Kekut, Kosovës A dhe Kosovës B, në ndotje, përsa i përket PM10 dhe PM2.5, është prej 1% deri në 6%, jo ma shumë. Kontributi maj madhë është nga vetbanimet, do të thot nga djegja e qymyrit apo djegja përgjithsi. Gjithka edhe drurit. Edhe drurit, gjatë periudhës dimrore. Ndërsa përsa i përket dioksitit azotit, përqindja ma madhe ndotjes vjen nga trafiku rrugor, këto 5 pika. Kur kush të përmen këtë raport? Po ne po mënojmë me sqaru, sepse jo vetëm Banka Botërore, po çdo projekt që vjen merr dhona prej Agjencisë Mjedisit i përpunon edhe qet në emrin e vet. Unë reagova vitin e kaluar në disa emisione që ishin edhe në lajmet të RTK-s, kur OBSH-ja dul zoti Syla tha me dhona 2012 se puni kiamet këtu vdesin tha 800 njerëz tha në vit. A harrojnë me thonë që në Evropë vdesin 900 e diçka. 900 e diçka vdesin në Evropë. Domthonë shifra më e vogël në Kosovë, po nuk po i logjikojnë ato. Domthonë kena shumë pak njerëz me të vërtetë që po lexojnë ç't fush, që po futen pak më afër, edhe secili kërkush të merr përgjegjësinë me thonë institucioni jam e boni çito, çka boni yti. O shumë letë me shohë, Kosova B për të gjithë ka qenë që është spaku në publik që nuk këndot. Ta sëroj vëtëm një që është që i të kalon deri 8 herë momentalisht. Jo, 8 herë nuk është, mos karikon tash. Te i kalon Kosova B. Mirë po, arsuja përmena në fillim. Kosova B është shumë punë të 83 në 84. 2003-2004, o bojnë investim në elektrofiltra Kosovës B. Mirë po, o bojnë investimi që vlerat të kthejnë ato të dizajnuara. Do të thotë në vlerat e vitit 83, 250, nuk ka qenë dikun. Tash, kufiri është 50 mg. Do të thonë prej 2004 se nuk u investu në filtrat Kosovës B, jo. Tash, e përmena ma herët, është bo studimi i fizibilitetit për tërë Kosovën B. është të punu, po që është? Jo, studimi ka përfundur, Ilir. Studimi po, ama është të punu për... Mirë, po tash, komponent për komponent, është janë identifiku burimet që në vitin 2019 të fillohet. Ju e dini, investimet në energji janë të nivel shkollë shumë të lartë. Për Kosovën B, që Kosova B të kthehet në gjendje miqësore ndaj mjedisit, në bazë të standardeve të Komisionit Evropian për flasë. Dhe të gjatë tjeta për një 15 vite, nevojitin 300 milion euro. Llogaria e 2022 të mund investu dhe jeta e Kosovës B mund të shkojë në 2030. 2014 ka qenë më herët. Këtu kanë qenë 2024 kanë qenë fali vjet, tash është 2014. Po, ka qenë edhe paketa që është fol, aja mu largu, në bazë kontraktit. Ka nevojë beja mu largu jo aja. Është vërtet. Beja ka nevojë për investime tash. Na po flasim me shifra të nime edhe me thashë thonë. Kjo bëna qet komplet në situatë tjetër. Jo kemi thonë që të emision para një vitit. Ja, për Kosovën B. Jo nuk po qet, Kosova B është ndoci, Kosova A momentalisht me plura nuk i te kalon normat. Edhe ato prej 2012 prej 2013. Po atëherë elektrofiltrat e ri janë vendosur. Po vetëm një diçka. Që shka mundësi që me sa unë kam informacion. Me 31-12, viti që shkoj, është dashur të mbyllë Kosova A. Me një traktat që kanë shkruar në 2006. Atëherë po tash që shka mundësi që nuk është mbyll beja. Pasi që beja është ka pas mëlqen edhe për mendimin e agjencisë, do të kishin largu. Po nuk i burim të energjisë
Edhe forca është shaq e madhe me pas energji, sa ti nuk mundesh me jetu prej importit. Jo, Vendosja e filtra. 6 herë më shtrejt megavatë. Kosova mbulon 35% të konsumit vendor. 35% çka shpenzojmë na prodhimi vjen prej Kosovës sa. Edhe Kosova nuk do të largohet deri të vjen termocentrali i ri. Kosova B është të bë rivitalizimi që është dashur më kry, po tash po shtyhet çdo vit. Deri në 2022 ka më bë komplet rivitalizimi dhe ajo më plotsu gjitha norma deri në vitin 2014 ka shtyhet. Jo, vetëm pak kasera i lirë. Deri në vitin 2022. Kosova A, që do të fati fondit që mobilizu për një pjesë, do të jetë bazë të gjitha standardeve mjedisore. Po flas në fund vitin 2022. Po. Kosova A? Kosova B, kërkoj falje. B. Okej. Do të thotë prap plani është aty. Se thash, investimi do të fillojë në momentin që mënyrën që në fund 23-s të përfundon. Për shtë njerëz janë konfuz se nuk po i përdorin informacionet që duhet. Ku duhet. Do të thonë, Ilir, informacionet i keni në raportet e Agjencisë Mjedisit, ndash të Mjedisit çdo vit që raportojnë në parlament, ndash të raporteve veçanta të ajrit, ndash raportet të Bankës Botërore që i merr prej Agjencisë Mjedisit se kemi të përbashkëta stacionet, edhe raporti i ri tash që po bëhet të japonezëve, edhe një raport i ri momentalisht që është të bëhet BSH-ja, ka ardhi ka marrë dhona tona i përpunon pak, pse apo bën matja ajo? Edhe veç kur dalin dhonat e Agjencisë Mjedisit në emër të tjerëve dhe interpretimi pastaj vjen komplet ndryshe, i çuditshëm dhe njerëz ju besojnë më shumë një anglez folsi, se sa një drejtorit agjencisë ose ekspertëve që janë trajnuar edhe bojnë matje dhe kanë arrit një shkallë kogjë të mirë të ekspertizës. Do të thonë në këtë emision, jo vetëm për edhe publiku, mu imi konstatu që dotja nuk është qysh kem folë. Jo, nuk është. Do të thonë ato të kalime 300% nuk ka. E dyta që keku Kosova B është dotë si kryesori dhe jo Kosova. I termocentrali. Dhe treta lajmi i tretë Gjilani dhe presidenti. Sa çfarë se s'e kuptoj pse Gjilani dhe presidenti. Po, ta shpjegoj pak. Në momentet edhe kemi në përfundim të provës. Në momentet ndotja e ajrit tek cilësia, jo te sasia ose emitimi në gjaqe, në burime. është që të sena, është emision, shkar ke matët me miligram për metër kub N. Te ne Ministria dhe Agjencia bën matjen e cilësisë ajrit, e cila vjen ndotja prej gjithë, jo është ndotje sekundare që mund ndryshe. Dhe këtë cilësi e ndotin gjitha burimet të në lloje, unë e thamë nga njerë dhe qebaptoret, e restorantat, e shtëpiat, automjetet, autobusat, agregatat, gjithë shka e mundur. Edhe këto grinca, në qoftë se s'ka frymë, varet prej frymës, prej kushteve klimaterike, prej presionit ajrit, prej lagështisë ajrit, qoftë se nuk ka është 0 deri në 1 metër për sekond, atëre pështillën që atë luginë, varësisht për qytetit, Prishtina fatkesisht, e ka një pozitë shumë të keqe, edhe një pjesë jo e gjitha, ky lugu deri në Lipjane anë i pastaj. Dhe ka mbrëmje kur Gjilani, i kemi dhonat prej stacionit modern, të mirëmbajtur, edhe në Prizren, kur ka te kalime të pluhrave, për një 10-20 mikrogram ma shumë se sa në Prishtinë. Kërkusht e bënd madhe atë. Jo, sepse e para punës atje s'ka koncentrimi o krejt qëtu. Koncentrimi e tha shumë bukur. Është këtu edhe nuk po kanë lajme, po mdo ta bëjnë një lajme edhe marrin pyetje njerëz jo adekuat, jo kompetent, edhe po çudit na me njerëz që dalin folin për ajrin, edhe kur s'kan punuar me ajrin dhe nuk dinë çfarë. Vetëm marrin frymë. Ajri është shumë i komplikuar, lutem. Ne ç'është ditë. Po ka pak ekspert Kosovë që dinë me deshifru problemin e matjes ajrit edhe rezultatet. Po është raporti mjedisor të agjencionit juaj. Po. Mesatarja vjetore 15 për vitin 2015-2016 është dukshëm më e lartë në Gjilan se në Bilis. Qashtu është. Qashtu e kam thonë në media. Flas për raportin. E keni raportet e publikume, janë të miratume prej Parlamentit Kosovës. Merrni lexoni raportet, njerëz të lexojnë raportet, sidomos profesorët, studentët, shoqatat, njerëz intelektual, sepse raportet janë të mira, janë të certifikuara edhe nga Agjencioni Evropiane e Mjedisit, ku futemi në raportin e Evropës, në gjedhës mjedisë Evropës. Duke të Facebooku pa ka fajt, Ilir, se po mundë që të kush me postua. Po qëre, dikush edhe pi shfrytëzon momentet, ka shumë donacione që në thonë, pasi e ndalë rezultatet bombastike, të një pike të ambasadës amerikane, ne kemi biseduar me ambasadën, ne jemi kontakt me ekspertë amerikanë, ata kanë këtë botën në borës e tyre nga një pikë, po ju lutem mos bazoj në pikën e ambasadës amerikane për ndotjen e ajrit. Mos bazoj sepse janë të dhona të qastit dhe të dhona në pikë jo adekuate. E demantojmë çdo të dhonë të tyre, mirë po
nuk jemi kundër një ambasade, kur flasim. Jo, që s'ka me kemi kundër. bisedu, në momentin kur softveri i ynë do të futet në fuqi, dash zoti më në 2-3 javë, se su shumë problem me gjithë një kompani që për implementon, gjithmonë për mungon diçka, punë tenderi, punë prokurimi, atëherë se cili qytetar do ta ketë në iPhone dhe Samsung, qasin online shikon Macedonia me 16 pika. Ta updatun për juve. Ja ku e keni, po, që gazi baba në Shkup, i ka merë, e ki drejt për drejt, gjendja shumë e mirë, për momentin, është gjendje momentale. Do të thonë, kështu mund ta kemi edhe ne. Ja, shikoni, kështu do ta keni, ne kem shpresu që kemi pas prej korrikut, fatkesisht u anullu tenderi, e ritenderum, nuk pat kompani, fatërën 2 kompani. Për shkurt një vlerësim të gjithë kësaj. Për fjali, është për keqarë dhe për shembull që ne marim edhe e gjejmë një lehtësim të vetvetja se edhe Gjilani edhe Prizreni që kanë mandotër se këtu. Do të thonë, kjo tregon që Kosova tëra është gjendje shumë të ranë, sikurse edhe Maqedonia disa shtete, po shumë pak janë në gjendje të tillë siç jemi na në Evropë, po thuaj se janë në gishta. Po, një diçka që duhet them, duhet përgatitemi në atë se ne termocentralet do t'i përdorim. Edhe bota shifni, hyni, gjeni me dhjetra e dhjetra brenda vitit, ndërtohen në Evropë dhe në botë, merrni Kanadën për shembull, çfarë popullate ka të vogël krahasim me hapësirën edhe ndërton vazhdimisht termocentrale, por duhet mendojmë edhe këtë shekull do të përdoret, se shpeshherë është thonë do të eliminohet, s'ka shans mu eliminu absolutisht me këto rrjedha që shkojnë, përdorimi të ngjillit për përfitimin e energjisë elektrike, por duhet mendojmë që t'i bëjmë termocentrale të reja pas kësaj që do të ndërtohet me standarde të kërkuara. Kur t'i bëjmë ato, unë vetë kam qenë 2004 në Krakow, për besë kishe dëshirë ta ndërtoj që tu një shtëpi dhe t'jetoj aq, dhe më thonë, me standarde është ndërtuar Polonia 2004. Por ato do të bëjmë. Kështu ne duhet veprojmë, qeveria jonë duhet të bëjë strategji të caktuara në këtë drejtim, dhe shumë ma lehtë dhe ma lirë, unë mendoj është që t'i bëjmë të reja, se sa të riparojmë, edhe mbi 1 miliard kemi investuar në Kosovë na, gjithë problematike, por të ndërtojmë të rejat, edhe ka punësim, edhe ka, dhe më thonë, mundësi që mos t'i kemi këto probleme dhe këto debate rreth ndotjes. Unë kështu mendoj që duhet përgatitemi të kemi termocentrale, por me standarde. Okej, faleminderit që ishit sonte me mua në këtë studio, disa lajme mjaft interesante. Ilir, faleminderit për këto shpjegime. Normalisht që ne do të mësohemi me i besu institucioneve, sepse kjo është më e rëndësishme. Do të thonë se nuk i besojmë Ilirit, po i besojmë agjencisë. Ndoshta jo personit, po agjencisë të cilat mund nxjerrmi kësi lajme katastrofale të cilat mund me shkaktuar edhe panikë tek qytetarët pas nevojë. Shikues të nderuar, kaq kishin për sonte. Faleminderit mysafirëve që ishin me mua sonte në studio, që dhanë gjithë ato sqarimet të nevojshme për ndotjen e ambientit, lajme shumë interesante se Kosova B është ndotësi më i madh në këtë hapësirë dhe jo Kosova A, siç jemi mësuar ta dëgjojmë nga të gjithë, që Gjilani dhe Prizreni janë prapë 2 qytete të tjera të ndotura përveç Prishtinës. Do të thonë këto ishin disa lajme të reja, cilat sonte mësuam me mysafirët e tanë në studio, dhe që gjendja nuk është alarmante ashtu siç është thënë ditëve të fundit dhe vitin e kaluar për ndotjen e ambientit në vend. Një falënderim i veçantë shkon për sponsorët e emisionit tonë, Golden Eagle dhe Banka Kombëtare Tregtare. Deri në të hënën, mirëmbëjtje.